Po ça halli ke? Ora kam parë në për këto rrjetet socialiste, unë për Facebook, në për Instagram, ça janë këto. Kishte qenë njëri me një lokal, uro. Rrjetet sociale. Kishte qenë njëri me një lokal aty te rruga Kavajës, kishte nga e qilla gjithë mish pjekur ai ti. Aha, po. Ja ishte vërvit nga kati dy nga penxherja, kishte ik ai. A, e njefti atë, ta spiunosh që të marrësh një Po pra, shpërblim. mos jena i robi vet A ja, visi. Se as pi unë duke mund të? Jo, nuk dukesh fakt. Pa, tash, unë kam hallin time. Po. Po me janë ku ai lokali, ai pronari lokalit të rrugës Kavajës me një qilo gjysmë mishe, Pse të kanë ikë më shumë dy? 450 veta dhe vis ti. 450. Na bëri ata në zezëri. Qa thua? Po ça llafose? Po kur e, Brenda ditës 450 veta mua më ikën pa paguar. Dëmi i madh, kolosal, unë s'ngrema kokë. Ore, dale një herë, 450 veta në ditë, çfarë restoranti pas këtij aty? Po, Restorant luksoze. Sa vinë aty 3000 veta në ditë? Sa ti do kokën qef? Ka shumë. Ore, mos kanë qenë turista alla, kanë qenë turista. Po ça turiste, visi ça turiste. Ata vinë Turistët e shkret, ku ka lek turistët që vinë në Shqipëri? U, po. Ata i qofte e banine duan e, 2000 lek dëm bëjnë maksimumi. Edhe ujë çezme pinë, thojnë, na gjoja depozitës. Po unë e çezme ja shes për ujë blerë unë qanë po. Se s'di shqip ata. Po, se s'kan lek ta blejnë, ore, po. E po, ajo po e po, po dhe në njëri që ka, A, u lere se do jenë këta, do jetë një deputet, ministër, ka bërë një mbledhje partie. Këto që bëjnë këto Sa ata mbledhin na 400 veta i kanë kështu. Jo, I kanë jo. paguar. Fshata është i bëjnë. Po nuk janë ata, re, jo, se me ata jemi mësuar ne, ata s'paguajnë kurrë, nuk duan kosha për ata unë. Po, ka 30 vjet. Po kush e la? Ishte dasëm e dasëm e beke. Dasëm, a? Dasëm e 450 veta. Si dasëm, ikën në dasma? E mirë, e mirë, mua bën ata në zezë ti thua. 450 veta në dasma. 450 veta. Po se ti ikën alla, ti Jo, ku i re, gjesit? Filloi dasma ti, hapi e zoti e shtëpisë vallën, ha ha hi hi hi, ha ha. Aha. E fillon hanet e pine. Aha. Qefe o qefe. A, do e mërzit për ushqimin ata ma merr mendja. Pse nuk kujton ti se s'vajta ti pyesjon? Venja unë her pas here i ndroja ato Tavla, kartopecetat, u çoja pitrat e ftofta, i thosha, "Here qysh u duket ushqimi, po pëlqen?" Aha. I pëlqeu Ja ushqimi? po kemi nga dasmën e thanë ata, po si këtu te ty, jo, s'bën vaki. I qenë njëshe. Morën me vete. Ua u dhash qeskat morën me vete. Çfarë do po? Ha e pikër ce morën me vete, u kënaqën. Po, muzika, mos ka qenë keq muzika, ça? Qa u fosti ai? Po ç. DJ një nga më të mirë, se DJ-n e kisha gjetë unë. Orkestrën e kisha gjetë dajua. A, o, pse vjen prapë Ermal Mamaqi te ty? Po, Le të shih mua të. Le të shih. Ore po jam. Ore. Kush më thot jo mua ne? Po, normal. Ai lek sa jep ti. Po ja paran unë. Nuk ka në mua ne. Ai do bëj video për qarallet e tua tani. Ere, kjo të vizdi. Po vende çdo gjë në rregull. Erdhën dhe krushqit e nxorën nusën valle, po kërcenin për qefin e tyre. Po çfarë ndodhi, po, aha. Erdhi momenti i tortës. Edhe edhe Andri me nuse ka pekrau e preu atë tortën kështu. Po ti nguli pirunin ai ja dha nuses. Po, i bëri, i bën adete, E, dakor. morën ato gata shampanjë si pinë kështu me dur kështu. Qa Po, po, dhe e qave dhe aty u fikën drita, ulën dritat. Po në rregull. Po, deri aty po vetëm rregulle. Më vjen dajua mua thotë rej. Ë. Hajde mun. Ha. Po hapi çik këto penxheret e këto dyert e tha, rose ti çike se vape madhe tha. Ere se pinte Tha, cigare. rose tha, se frym njerëzit, ta kanë pinë duhana e gjë tha. Hape çik derën e garazhit tha, e parkingut tha që të bëj korrent tha. Po ato të kati treti hape apo? Të tëra atë me të korrent freskoqin. Ha, ça thua? Ja me të zën mikrofonin dajo. Aha. Ja tha, miq, dasmor. Po. Ju falenderoj shumë që morët pjesë në dasmën e nipit ton. Dasma e gëzime është për blefsh ata. Dakor do kur dil në temë valla se. Hëngër ti tha atyre? Po, tha nga tha. Pit? Po. Muart me vete? Po. Jeni të I vesht ato xhupa, ato kollaro, ato xhaketa se sikur fres. Ku e çika e tha dajua. Aha, po. Se është hapur tha, dy dritare janë hapur tha, deri garazhit po që të bëj korrent tha. Edhe? Gati tha ata. Gati. Lëshoni tha, i shpërndauni. Ik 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 ik. U shpërndan. Si valla. Mori dhe saksofonin dhe filloi të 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 të. Dha kumando ndaja, e thua shpërndan e vrrr. Ça thua? Po nuk i kapet ti edhe. valla. Ku kapshin ata re? Pse, valla? Ata mirë që i kishin vrap, kishin takat, po ishin të zgjuare. Pse? Ca iknin këtej, ca iknin këtej, ca iknin këtej, ca iknin këtej. Po nga u Nus shpërndan. janë edhe, ha? Nga u shpërndan alla. Gore, ikën ata nëpër atë nëpër kodrat e Nishit e Vajit Bobit dhe më shkelën dhe lule shtrydh, kush e di sa milion lek dëm kanë bërë te lule shtrydh. O arratisën. Qa dha fotje? Nusja me dhe Andrin, e ca tjerë, ja 4-5 tjerë, u njëtën ka dytë, Edhe nusja lëshoi vellon, e ata kapshin nga vello edhe zbrisin Kush tokë. ka krushi Si gjave? zjarr fiksja, si zjarr fiksja. dhe. Mirë valla, ç'ne valla. Po po ata sikur kishin bërë stërvitje me ne, ne janë e burri dhe. Po s'ka, e po nuk kapet dot asnjë në 450 veta? Ha? Në 450 veta s'kapet dot asnjë? Kapa njërin. Kapa gjyshin e nusës se gjyshin. Qa kapa unë e erdhi vetë se ishte ber tapa i edhe më tha mua. Ha, kur ta japësh kumando ti të ikim në shpërndajmi të ikim ati legenin që ka lokalin pa paguar tha. Hajde, hajde, thash unë, e kam tunë, hajde, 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 hajde. Aty e ke akoma? E kam lidhur e kam majt pengun e. Çfarë? Po do buko. Atë e kuajt bukën unë ty po. Po na griu. Po të griftë, po të piftë mu në bark. Pas I bëjnë thirrje të zotit dasmës. Ose hajde sill parat që më takojnë mua, ose krushkun qysh në nusës nuk e shem me zy. Po doni ta shihni pranë familjes, hajde më jepni parat, se unë këtë se lëshoj merre. E, jo kështu. Ka ngel në çik misha i dasmës. ë. O po qa misha re, as misha se kësa me, i morën ata në përqeska, ikën. Po e, do bësh dhe burg nuk se pekmarrja është gjë penale o burg. Unë them burgut hapuri. Me aq lekë sa më kanë mua ata për dene. Po, vi, po, Ore vi. 450 veta. Nga 5000 lekë personi, sa i bie re visi? 5000 lekë që 50.000 lekë tjata. Valsa na bide o burg. Ha, Ore do mblet çik ilaçet e tensionit mori. ilaçet i bleu Se se vdiqa o pasaj. Jo, tu s'ke për të vdekti. Ashtu. Got me fundit do pish me fund se për ndjer këtu ke për të marrë fund. Po dua në rakin ajo e mira unë. Na mirë do ti, e? Po.